Përshëndetje, në praktikën pediatrike kemi ndeshur fëmijë, prindërit e cilëve ankohen që gërhasin natën. Populli i quan me termin jo të saktë, ka mishtë huaj në hund. Në gjuhën mjekësore quhen adenoide. Hunda është porta e parë e infeksioneve tek fëmijët. Ajo preket shpesh nga kataret e rrugëve të sipërme të frymarrjes. Në moshën 0-1 vjeç, hasim bllokimin e hundëve nga sekrecione të bardha ose të trasha të verdha. Pas moshës 1 vjeç, tek disa fëmijë zhvillohet një çrregullim me vështirësi në frymarrje, pra marrin frymë me gojë hapur dhe gërhasin natën. Kjo ndodh për shkak të zmadhimit të adenoidëve. Çfarë janë? Adenoidet janë indë limfoid midis hundës dhe fytit, ose bajamet e hundës quhen në gjuhën popullore. Ato bëjnë pjesë në indin limfoid të gjithë gojën të unazës Waldeyer, që përfshin tonsilat palatine, bajamet e fytit dhe ato të nëngjuhës sublinguale. Gjatë infeksioneve, ky ind zmadhohet dhe bëhet pengesë për frymarrjen e lirshme. Kjo për shkak të një reagimi imunitar, jo të gjithë fëmijët e kanë këtë shqetësim, pra është një çështje që lidhet me imunitetin ose ndjeshmërinë që kanë disa fëmijë për të prekur nga adenoide. Mendohet se mund të jenë dhe me natyrë alergjike. Në sekrecionet e hundëve është vënë re prania e rritur e eozinofileve, që është tregërgjisë. Shenjat. E para është frymarrja me gojë hapur, me zhurmë, bllokimi i hundëve në pjesën më të madhe të vitit dhe gërhitje gjatë natës. Ndonjëherë mund të kenë koll të ashpër, dhimbje të veshit, temperaturë mund të mos kenë, por dhe kur kanë është një temperaturë e lehtë 37-37.2. Vetëm në rastet e mbivendosjes së infeksioneve të bajameve, temperatura mund të rritet. Pra, bajamet ftohen sepse merr frymë me gojë hapur vazhdimisht. Zëri ka një timbër hundor. Rinitet e shpeshta shkaktojnë infeksione të përsëritura të veshit të mesëm. Kjo ndodh se sekrecionet kalojnë nga veshi i mesëm nëpërmjet tubit të eustakit, i cili është një kanal që lidh hundën me veshin. Komplikacionet. Vegetacionet adenoide janë përgjegjëse për zmadhimin e bajameve. Gjithashtu, këta fëmijë mund të smuren shpesh nga laringiti ose nga infeksionet e poshtme të frymarrjes. Dhe gjithashtu infeksionet e veshit të mesëm. Ajo çfarë i dërgon prindin tek mjeku është ulja e dëgjimit. Është një fenomen që duhet kapur në kohë dhe kërkon ndërhyrje kirurgjikale. Mjekimi ka si qëllim të lërojë hundët. Në fazën e lehtë përdoren solucion klorur natriumi, ujë fiziologjik pra, me pika në hund ose me anë të aerozolit. Përdorimi i efedrinës me pika në hund me doza pediatrike rekomandohet vetëm për 3-4 ditë, sepse po ta përdorim më gjatë, dëmtoj mukozën e hundës. Mjekimi me antihistaminik, që janë dhe grupi antialergjikëve nga goja, jep vetëm një qetësim të përkohshëm. Heqja kirurgjikale e adenoideve aplikohet sa herë që rekomandon mjeku otojatër. Ulja e dëgjimit pra është një arsye më tepër për t'ju drejtuar metodës kirurgjikale të kurimit. Diagnoza vendoset lehtë me konsult me mjekun ORL.
duhet bërë diagnozë diferenciale me polipet, që janë një formacion anatomik tjetër i hundës. Ato karakterizohen nga mungesa e nuhatjes dhe nuk janë ind limfatik. Këtë gjë e dallon mirë otojatri, por mund të bëhet edhe ekzaminime të tjera si skaner i kokës. Gjithashtu, në infeksionet e përsëritura bëhet dhe mbjellje e mikrobit të hundës dhe të fytit. Disa këshilla. Disa fëmijë kanë zakon të fusin objekte të vogla në vrimat e hundës, si për shembull kops, fasule ose copa letre. Në këtë rast, bllokimi i hundës për ta dalluar nga adenoidet është vetëm në njërën anë. Sekrecionet janë të verdha me erë të rëndë për shkak të infeksionit. Pra, kur shikojmë që ka hundët e zëna, vetëm në njëra anë, prindit duhet i shkojë mendja që ka futur diçka në hund. Janë raste që i kemi ndeshur në praktikën pediatrike. Pas moshës 6-7 vjeç, adenoidet atrofizohen vetë. Higjiena e mirë e hundës me anë të lavazhit të shpesht me ujë fiziologjik parandalon mbivendosjen e infeksioneve. Gjithashtu, rritja e imunitetit me anë të vaksinave, ka vaksina polivalente nga goja për ta mbrojtur nga mikrobet më të zakonshme dhe nga hemofilus, që është një infeksion i shpesht në moshat pediatrike. Pra, rritja e imunitetit me anë të vaksinave, gjithashtu dhe vitaminat, kryesisht të grupit A, D dhe E, ndikojnë mirë tek imuniteti. Edhe dhoma ku flë fëmia duhet të jetë e ajrosur mirë dhe pa myk. Ju faleminderit.